Tani, unë kam një pyetje për Lirimetin. Kush e futi kompaninë serbe? Air Serbia në Shqipëri. Kompaninë serbe? Po, pa diskutim. Ka qenë kompania serbe në Shqipëri. Air Serbia, në vitin 2002, 2003, 2004, kur meta ishte në majtë e lartë të politikës, kur qeveriste. Pra, me qenë se i përmendë shpesh shefat këti, shefat atina, dhe meta, mërënda natës, ndroj parti, emrin e partis nga parti i integrimit, LSI-ja, nga emrin e partit Lirisë. Pse ndryshoj emrin? Ashtu si që këndë ndryshoj emrin e vetë, i lirë metaj. Tani, zotri. Për kompani serbe, sepse më gacmoj pak jo, kompania serbe është futur në përmjën dërmjëtësimit i lirë metës? Në qeverisën e lirë metës. A tërë kush e ka futur? Në qeverisën e lirë metës. Po, për të diskutim. Ka që një kompani këtu? Dakor? E kam denoncuar dhe faktin e ndërimit të zonjës Topalli nga Shën Bëdërburgu. Po, këtu në emision duhet. E keni nëzirë dhe në rrjetet sociale me foto. Keni nëzirë dhe faktet. Po. Atëherë, a ka patë, pra, atëherë, kujt i thonë ata, e akuzojnë për ubla ruse, për influencë ruse, krejtë zinxhiri i LSI, i partisë e Lirisë, është në spak. Për çfarë? Për lobingjet. Ata ngritin makina propagandistike, të rëkanë që të përmundës, nuk pushoj, dhe duke goditur, dhe lëzim bashkën dhe partinë demokratike, me rublat ruse. Dhe duke përdorë grupin e strukturuar, qalës më bënigal, tashme i dënuar nga vendimit e gjukatave në shtetë të bashkuarët Amerikës, me njëherë sa po ngritën akuzën, Zoti Berisha kërkoj të ngrihe dhe komisioni mandja, si kishtë. Mandja Ristani. Mandja, po. Dhe tani, aji, tha prejra si pra gjukatës, po, kam kompletuar kunder partijës demokratikët dhe kërtarit saj. Kërtarit saj është Zoti Lëzim Basha, zotri. Sali Berisha ka përdorur, si që ka përdorur gjithmonë, blofin, mashtrimin, intimidimin, kërçnimin, shandajin, rëshfetin, blerin, e medjave dhe njerëzve pranë dhe politikalve në ndryshëm dhe për të kryuar kauzat rëme, që nga vitin 90, qërës që ka arë në duke rëmbyrë partinë demokratike, ka kryuar kauzat rëme, zotri. Ajo 90 në kryuar për shtypin në publik se partia demokratike ndonë se ishte partia misionare e kombin shqiptarë që rëzoj diktaturën, por fatkesisht në kthetat në gërmadhët e diktaturës, në tumë neodiktaturën dhe kthetrat e oktapodit të Berishës e mbajtën peng për tinë demokratike për vite më radhë. Pra mas 33 vitësh, jemi përsëri në një autokraci, sepse fatkesisht nuk kemi ndërtuar një shtetë të së drejtës, sepse gjatë rrugëtimit 33 vjeçar, pushteti ka rëmbyrë shtetin dhe gjymëtyrët e shtetit janë bërë pjesë simbioze e krimit organizuar që i ka ndërsuar politikës. Tani ka ardhur koha që me në fund politika të ndahen nga krimi, mafia politike dhe mafia ekonomike të ndahen të marrin dënimin e merituar dhe këtë mund ta bëjë vetëm një drejtësi e investuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës që është spaku dhe këtë shqiptarët besimin tek spaku kanë për të dhënë fund politikës së pandërshkueshmërisë, për të dhënë fund mobokracisë apo oklokracisë që Berisha i akuzon të tjerë, në fakt ashtu bënë. Zotë Haklaj, duke qenë se po flasim për Sali Berishën, ka shpallu përsëri dhe është bërë në mediat e ti pranë ti të afërta, është bërë publike që ka hapur një proces gjyqësor për heqjen e nongratës nga Britania e Madhe. Ju vetë, duke qenë se jeni një politikan i cili keni prekur shumë etapa politike dhe keni dhe ju rrjetin tuaj të informacionit. Sa ekziston mundësia që Sali Berishës të i hiqet në ngrada dhe apo është kjo një strategji e Berishës për zhvendosur vëmendjen? E para, është strategji e Berishës për zhvendosur vëmendjen, sepse Berisha po të kërkon të vërtet atë që sistematikisht deklaroj që unë luftoj për identitetin tim, sovranitetin tim, pëse nuk bërë një kërkes në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gënjeu, shqiptarë, që tha, kam hapër një proces në Francë, kundër Blinkenit, dhe disa muaj, gati një vit, që ndroj me atë, atë fola pak me sipër për kaos dhe treme. Ta një kanë ngritur qërështën që do të kërkoj, dhe përthën, në gjyqë, heqen e në nëngratës në mbretërinë e bashkuar. Mbretërinë e bashkuar ka qenë e prejër, herë pasirë kemi dhe gjuar dhe ambasadorin e mbretërinë e bashkuar, që dekaroj që do të ketë dhe nëngratat të qira dhe s'ka asë një bashkëpunim me nëngratën. Tani, kompania që ka përëntuar Zoti Berisha është një nga kompanit me prestigjose të mbretërisë bashkuar, pëse edhe në Evropë. Dhe sa është qmimi kësaj kompanie?
që ka prenotuar zoti Berisha dhe në cilën rrugë e ka paguar zoti Berisha kompaninë që pretendon se do të avokatisë që do t'i kthejë Berishës identitetin duke hequr nën gratën. Zotëri, është shumë e thjeshtë. Berisha këtë e bën për të tërhequr vëmendjen, por edhe për të bërë presion gjykatës në të apelit, sepse do t'i marrë përsëri disa që i ka mashtruar, sepse së shpejti do të kthehet te drejta ime, sa aty poshtë balkonit, të rrugica e Magdalenës, siç e kemi trajtuar, dhe Berisha pasi bëri disa prova për të kthyer pelegrinazh palatin e tij apo rrugicën e shpresës apo rrugicën që i thot ai, nuk e ktheu dot, pasi pati shpresë që me 20 shkurt do ta përmbyste regjimin që të paktën kështu deklaroi. Në fakt ditën që bëli këtë rrëzimin të shtatorës së Enver Hoxhës, militantët e Berishës, mbështetësit e tij, krijuan një shtatorë shpirtërore të zotit Sali Berisha. Pra, s'ka asnjë program, asnjë projekt dhe këtë Berisha tani po e përdor edhe në Angli për të mbajtur përsëri dita 79, dita 80. Në një kohë kur zoti Berisha bën këtë deklarata pa pritmas, thotë bëm një marrëveshje. Cila është marrëveshja? Kanë kërkuar 8 komisione, kanë marrë 2 komisione. Dhe në fakt ata janë përpjekur të tallën me shqiptarët, por tallën dot. Të marrë një komision për sterilizimin kur çështja ka shkuar në gjyq. Kjo është spaku e ka mbyllë dhe hetimet sepse kanë dhënë. Kjo është talli me vetveten, zotëri. E vërtet, opozita s'ka instrument tjetër përveç se komisioneve vetimore. Por e kemi thënë edhe herë tjetër, Partia Demokratike përdori bëri kërkesën gjykatës kushtetuese për krimin e komisionit të inceneratorëve. Dhe ka kontribut gjashtë zakonshëm në zbarën e afërsë më të rëndë, një afërsh maramense. Pse nuk bën ata asnjë kërkesë? Nuk kishin ata asnjë problem tjetër. Nuk e kanë problem ata komisionet e ndërmuara. Ata kishin kërkesë gjithë këtë betejë 6 mujore. Pra, apo më shumë kemi parë një skenë të kthehet tembulli ligjeve në skenë krimi. Kemi parë skema, se s'di çfarë më dëgjojmë, të sakt, tragjikomedi, melodram, dram, teatr, sketch, sepse edhe një njëri me naive kupton dhe që ishte një bashkëpunim akord perfekt i rilindjes me folëtorën. Tashme ato janë të motorizuara politikisht.